Shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA, ju falenderoj pa mas që jeni të stacionuar me kanalin ton. Jemi në transmetim të drejtë për së drejti në emisionin në mëngjesit ditë e re. Si temë të ditës së sotme kemi përzgjedhur të flasim për gjysmë maturantët. Këtë mëngjes me neve janë gjysmë maturantët të shkollës fillore Marshall Tito. Flasim pak edhe për eksperiencën e tyre gjatë kësaj periudhe me mësimet online, për provimet e maturës, normalisht kësaj radhe edhe se kanë lajmëruar që nuk do të ketë gjysmë maturë, gjithsesi është përcaktuar data për gjysmë maturantët e shkollës fillore Marshall Tito, do të jetë data 13 qershor edhe nata e gjysmë maturës. Me neve në studio janë dy nxënësit e kësaj shkolle, Anisa Velic dhe Eriona Çaushi. Ju falenderoj, ju përshëndes shumë. Faleminderit dhe juve për ftesën. Faleminderit. Është kënaqësi për neve. Vajzat janë nxënësit me luçë të shkollës fillore Marshall Tito, janë edhe ndër nxënësit më të mira të shkollës. Kjo kuptohet nga arriturat e juaja, por dëshiroj pak të flasim që t'ju përafrojmë. Kemi pasur mësim dhënës në bisedat tona, jemi njohur pak a shumë edhe ne me mësimin online, por si e keni përjetu ju, dëshiroj ta mësoj nga eksperiencia juaj. Po, ka qenë pak e pazakon, sepse vitet e tjera jemi mësuar si gjithë nxënësit me shkollë, dhe mësimi online ka qenë pak si revolucion, diçka e re, dhe por mësimi dhënësi na ka ndihmuar shumë edhe televizioni juaj dhe mendoj se kemi arritur një të nivel dijes që mund mësonim edhe në shkollë. Eriona, si ishte për ty kjo periudhë? Për mua pra ka qenë jo shumë edhe e vështirë sepse jemi mësuar pak a shumë edhe nëpërmjet telefonave, kemi përdorur aplikacione që na kanë ndihmuar shumë, kemi zgjedhur detyrat dhe kështu kemi komunikuar me shkollën. Ke qenë përgatitur për këtë lloj mësimi kështu se kemi pasur gjërë më tani, por tani me modat e reja, me teknologjinë edhe më atë se sa jemi avancuar, si e keni prit ju? E kemi pritur pra mirë, sepse pak a shumë dhe ne përdorim telefonat dhe kemi arritur shumë shpejt të kuptojmë mësimet nëpërmjet të telefonave. Ishte me përmes telefonave, përmes televizorit, me projektin nësë në shtëpi. Dhe gjëlloj, qëfar dhe lloj teknologjie, vetëm që ne ta kuptojmë sa mirë mësimin. Për aplikacionet e reja dhe interneti, kështu kemi vazhduar. Si ishte të qëndroni në shtëpi dhe të mbani kontaktin me shokët edhe shoqet e klasës, por jo vetëm klasës, me shoqënin tuaj, përmes telefonit? Ishte pak e çuditshme, pak e trishtueshme, se ishim mësuar shumë, ishim shumë të afërt, shumë gjithmonë bashkë, por ja, me teknologji ishim shumë të afërt. Shumë pranë, pranë njëri tjetëri, si ishte për ty Erion? Për mu pra, po ashtu ishte pak a shumë, se jemi mësuar gjithmonë të qëndrojmë bashkë në për shkollë, dhe por prap mas dy muajve prap jemi rikthyer si që kemi qenë më parë. Keni pasur provimet të cilat ju kanë bashkuar. Sa jeni përgatitur për provimet maturës? Jemi përgatitur shumë, por me të vërtet nuk kanë qenë aq të vështira sa që i kemi pritur dhe unë arrita me sukses. Bravo. Ki pas të edhe ti, gjithsesi, ki pasur tri lëndë? Tri lëndë, kanë qënë matematika, gjua shqipe dhe një lëndë si pas dëshirës. Shumica në nxënësve kanë zgjedhur gjuën angleze ose gjuën gjermane, por edhe gjeografinë kanë qënë më parapëlqyerat për nxënësit. Qëfar përzgjedhët i si lëndë? Kam përzgjedhur gjeografinë nga paktin nxënës, sepse kam shumë përzemër. Pse? I kam shumë që të eksploroj botën dhe hartat çdo gjë. Se më përgjithësi gjithë nxënësit edhe ne ishim aty pranishëm, kanë përzgjedhur gjuhën angleze. Po, se tani e dim fare mirë, e kemi mësuar shumë mirë përmes internetit, gati çdo njeri e flet gjuhën angleze dhe prandaj e kemi zgjedhur, por thashë bëjmë ndonjë ndryshim. Ishin mësime të cilat i keni mësuar për gjatë 4 viteve të fundit apo për 4 vite? 4 vite të fundit. Por nga që e kam si pasion edhe ka pëlqyer shumë e kam zgjedhur. Bravo. Ti Eriona, cilën? Unë kam përzgjedhur gjuhën angleze sepse më shkon më mirë dhe pra ti qenë më përgatitur ndoshta. Kam qenë më përgatitur. Atë. Sa gjatë provimi maturës? 7-10 minuta, 1 orë 10 minuta, ka zgjatur se cilë. E mjaftueshme? Për 3 ditë, po. E mjaftueshme? Mëse e mjaftueshme. Rezultatet kanë dalë? Akoma vetëm zgjedhjet e detyrave.
zgjedhjet e detyrave. Po në faqen online të qendrës së provimeve mund ta shohim ku kemi bërë gabim, çfarë sa pikë kemi marrë dhe tani jeni të kënaqura? Shumë po. Po, kjo është gjëja më kryesore. Çfarë më intereson të di gjatë ti procesit të mëson në shtëpi apo mësimeve online, të cilat janë zhvilluar? Si keni përfunduar ju notat e fundit, si janë realizuar ato? Po, notat janë vendosur në ditarin elektronik, që ka shumë vite që ekziston, është një faqe interneti, dhe aty mësimdhënësit postojnë notat tona, dhe prindrit dhe ne mund t'i shohim. E ju përmes Viberit, apo jeni përgjigjur në pyetjet të cilat ju kanë parashtruar mësimdhënësit? Për të përmirësuar nota ose diçka tjetër. Si është të pyetësh nga lënda matematikës përmes telefonit? Po, është pak e çuditshme, sepse jemi mësuar në shkollë, por në shtëpi është edhe më lehtë, sepse i punon në qetësi më nga dalë dhe tani e dërgon. Nuk e ke ndoshta edhe atë presionin e kohës. Kohën gjithsesi e besoja keni pasur të caktuar. Po, caktuar ta punoj një detyrë edhe ashtu na vlerëson mësimdhënës. Bravo, kjo është diçka që kur realizohet me sukses është edhe gjë e mirë. Ju të dyja jeni nxënëse të cilat në 9 vjet kanë pasur gjuhën gjermane si gjuhë të huaj. Po, jemi gjenerata e parë në gjithë Malinezi. A, ju jeni gjenerata e parë? Që nga klasa e parë mësojmë gjuhën gjermane, pastaj gjuhë e dytë gjuhë angleze. Gjuha e dytë vjen në klasën e 4. E 6. Në klasën e 6. Riona, pse përzgjodhe ti në gjuhën gjermane? Për anesën e dime, kemi pasur njerë në studio, kemi folur për te, edhe e ka pas pasion, ka thënë që e vogël. Është ashtu? Po, ashtu është. Po, edhe Riona ka qenë bashkë me mua në ato të timin për gjuhën gjermane. Bravo, Riona, pse përzgjodhe? Ke ditur më heret apo thjesht ka... Po, e kam ditur duke shikuar në për televizor filma vizatimuar në gjuhë gjermane, më ka tërhequr më tepër. Është me të vërtet gjuhë bukur. Çfarë aktivitete tjera keni pas të dyjat, ndoshta aktivitete të lira gjatë, jo vetëm këtij vitit fundi, se tani këtë periudhën e fundit të gjithë jemi izoluar, por cilat janë hobit apo ndonjë aktivitet të cilin keni marrë pjesë? Po, për shumë kemi pasur prap që lidhë me gjuhën gjermane, kemi pasur dy mësimdhënës që i kanë ardhur nga Zvicër për ne dhe në kanë mësuar diçka me një website të tyrin edhe si të shkruajmë tekste në to edhe shumë gjëra për kulturën e tyre. Edhe pastaj ne kemi bërë projekte cilat i kemi dërguar mësimdhënësit ton, a i dhe ka shpuar i ka prezentuar atje kulturën ton. Kulturën e Ulqinit, Malit. Po, gjithçka që ka lidhje me Ulqinit. Oh, bravo. Çfarë aktivitete tjera ke marrë pjesë përveç se shkollës? Unë kam marrë pjesë një garë që është me matematikë nga gjuhë gjermane, ku aty kam fituar pikë e duhura dhe kam marrë një diplomë dhe një dhuratë. Ku është zhvilluar gara? Është zhvilluar online. Këtë mujë, sa kemi qenë e zërë. Në shkollë, por ka ndodhur që në batë online. Aha, dhe të thotë për këtë periudhën e fundit ka qenë e planifikuar, për pastaj është transferuar në online. Si ki kaluar ti në Gjermani, kur ishe atë bitë? Shumë bukur, na ka pëlqyer, me të vërtet kemi qenë të vegjel, në 6-ën klasë, vetë shumë bukur kemi kaluar. Të bëni përzgjedhje që edhe në gjimnast të shkoni të përzgjedhë një gjuhën Gjermane? Po, mendoj se do vazhdojmë, sepse jemi mësuar prej 9 vitesh me këtë gjuhë dhe besoj, ishte zgjedhja duhur. Dragoni, si është, sa kohë duhet që një nxënës të mësoj që të arri suksesin tuaj, të ketë gjitha pesat të jetë edhe aktive në se cilin aktivitet? Unë mendoj që me parë duhet të jetë disciplina për mësim, se kur që në fillim të mësosh, ati nuk e kja as pak vështirë, dhe atëherë mësohesh, vetë sa i përforson mësimet, atëherë dhe në shkollë, dhe nuk të duhet shumë. Sa orë di duhet anesës? Po, nuk është se kushtoj aq shumë orë në ditë, por kam një veti që i mbaj shumë më ngjëra gjatë leksioneve në shkollë. Dhe në shtëpi nuk është të thonë që duhet aq shumë, por në klasë duhet t'jesh interesuar. Atëherë të gjitha këto kombinohen në së bashku. Keni vendosur çfarë do regjistroni në gjimnazë? Po, mendoj se degën e përgjithshme është për ne që jemi në zonës më të shkëlqyer, është, mendoj aty duhet shkojmë. Edhe unë një ajcianese në të përgjithshëm. Në gjimnazin publik, Vllazërim Bashkim. Jeni përgatitura? Po. Po, paka shumë, sepse mësimet online nuk kanë qenë aq shumë
aq shumë me presion aq të forta, por do e marrim veten. E tani keni bërë një pauzë, të themi, të shkurtër, sepse nuk mund edhe ta quajmë pauzë, sepse ju keni punuar, keni mësuar edhe në shtëpi, por nuk e keni pasur atë obligimin që të zgjoni në mëngjes herët, të shkoni në shkollë, të keni ato obligimet gjatë pothuajse gjysmë të ditës. Pak më të lirshëm. Tani keni qenë pak më të lirshëm. Një gjë tjetër e cila ka gëzuar e besoj gjithë gjysmë maturantët edhe maturantët, por edhe ne tjerë se gjithmonë kemi dëshirë të shohim kursish veshur, kursish përgatitur, është mbrëmja gjysmë maturës, do ta keni me datën 13 maj, në 13 qershor në fakt. Po, ka qenë lajm shumë i gëzueshëm për ne sepse kemi pasur një parandjen që anulohet dhe ne nuk do kishim fat si nxënësit e tjerë për çdo vit, por na gëzoi shumë ky lajm dhe tani kemi filluar të bëhemi gati. Kemi filluar përgatitjet? Po. Tani kemi filluar me shumë shpejtësi sepse nuk na ka mbetur shumë kohë të rezervojmë gjërat, të bëhemi gati. Ja arrini gjithçka. Rjona e bër gati ti? Po, fustani, duke u bër gati, gjitha këto tjera aksesorët. E kemi pritur shumë mirë, se jemi gëzuar shumë, se kjo natë apo ditë do të na mbetur kujtim gjatë gjithë jetës me shoqëni. Normalisht, është diçka që doa kujtoni e besoj për shumë vite. Kemi shumë mallë për njëri tjetrin, sepse kemi qenë të mbyllur për shumë kohë, karantinë dhe takohemi. Normalisht, edhe tani ju bjen si një farë feste, ta shfrytëzoni të gjithë. Bashkohemi përsëri. Bravo. Më tregoni, do keni në gjimnaz, në degën e përgjithshëm, edhe shumë shokë dhe shoqe të klasës? Po, e dini se kush çfarë do të regjistroj, pa ka shumë? Po, përgjithësi klasa jonë ka qënë kështu nxënës me notat mira dhe gjithë zgjedhin degën e përgjithshme, besoj aty takohemi prapë. Do të jeni në po të njëtë në klasë, besoj të gjithë. Keni një mesazh për ato të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, për nxënësit që tani duhet të dalin në klasën e nëndë, si të shfrytëzojnë kohën e tyre më mirë, si të jenë të shkëlqyer? Po, që të shfrytëzojnë kohën me shokët sa më shumë, por edhe mos harrojnë mësimet, sepse është viti i fundit, duhet përkushtohesh më shumë, është përfundimtare. Normalisht, edhe aty të përmirësohen edhe notat ndoshta. Ndërsa unë pra që të gjithë të kalojnë kohën me shoqëri, sepse ato mbahen mend, dhe normalisht që të mësojnë, të japin vetit në vitin e fundit. Normalisht që të tregojnë suksesa dhe të kenë mundësi që të regjistrohen në një degë më të mirë për to. Vajza, unë ju falenderoj që ishit me neve këtë mëngjes, jam me të vërtetë lumtur që ditën tonë nisëm me një freski në studio edhe për planet për të ardhmen të gjysë maturantëve të shkollës fillore Mashatito. Faleminderit. Faleminderit të jume. Ishte kënaqësi. Shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA, me neve në studio ishin Anesa Velic dhe Eriona Çaushi, folëm për aktivitetet të cilat kanë pasur si gjysmë maturante, por edhe për provimet e maturës, provimet të cilat i kanë pasur gjatë kësaj periudhe, të cilët mund të quajmë izolim total për të gjithë, por që edhe se çfarë do të regjistrojnë në gjimnaz, edhe atë se çfarë presin nga mbrëmja e maturës.